Shkurti është muaj që shënon kalimin nga dimri në pranverë në shumë pjesë të botës dhe ky ndryshim sezoni vjen me një ndryshim të disponueshmërisë të ushqimeve. Me një fokus në ushqimet që janë jo vetëm të shijshme, por dhe të mira për shëndetin, këtu janë tre prej ushqimeve më të mira që duhet të konsumoni gjatë shkurtit. Avokadoja është një super ushqim që është i pasur me yndyrna të shëndetshme, monotopangopura, të cilat ndihmojnë në uljen e niveleve të kolesterolit të keq e në rritjen e atij të mirë. Gjithashtu avokadot janë burimi i mirë i vitaminës K, vitaminës E, fibrave dhe kaliumit. A janë të shkëlqyera për zemrën dhe mund të ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve të ndryshme. Avokadot janë shumë të larmishme në përdorim. Ato mund të shtohen në sallata, të përdoren për të bërë guacamole ose thjesht të hahen vetë. Brokoli është një perime kryqëzuese e pasur me vitamina dhe minerale, duke përfshirë vitaminën C, K, folatin, kaliumin dhe fibrat. Gjithashtu një burim i mirë i antioksidantëve që luftojnë kundër dëmtimit të qelizave. Qepët e kuqe janë jo vetëm një shtesë e shijshme në shumë pjata, por janë gjithashtu të pasura me antioksidant, veçanërisht kuercetin dhe antocianin. Këto përbërës aktiv ndihmojnë në luftimin e inflamacionit, uljen e presionit të gjakut dhe mbrojtjen kundër sëmundjeve të zemrës.